Me vendimin e ri të shtyrës e afatit për të arga të veturave nga kryeministri Albin Kurti nuk po pajtohen në Partinë Demokratike të Kosovës. Sipas Bernard Nika, e shtyrja e këtij vendimi ka vendosur vendin në një pozicion të pafavorshëm në raport me Shtetet e Bashkuara dhe partnerët tjerë ndërkombëtar, pasi u bë një anshëm. Kjo çështje jo serioze, Kosovën po e shndërron në pal destruktive dhe po e vën në pikpyetje mbështetjen ndërkombëtare për vendin. Një shtyrje të tillë PDK e cilëson të dëmshme. Ne sot në Kosovë kemi një kryeministër i cili nuk është as mish e as peshk. Në këtë situatë, sipas objektit më të madh opozitar, qëllimi i qeverisë do duhet të ishte ose zbatimi pashtyr i vendimit edhe në veri të vendit, ose koordinimi plot me partnerët ndërkombëtar. Është për të ardhur keq që kryeministri ka dështuar që të ndëgjojë dhe të koordinohet me partnerët tanë ndërkombëtar, duke shtyrë situatën dhe në buzë të një tensioni të panevojshëm. Si pas PDK-s, shefi ekzekutivit i ka dhënë vetës role të ndryshme. Kryeministri po është edhe lizhvënës, edhe lizhbatus, po edhe qortus kryesor në Republikën e Kosovës.